votë kundër në Asamble, kush e ngriti kartonin e kuq dhe për çfarë? E rralla ajo që po ndodh, klubet shqiptare nxjerrin edhe karton të kuq në asamblenë zakonshme të FSHF-s. Ishte pikërisht përfaqësuesi I klubit të përmetit, Zoti Gjergj Petro, I cili në momentin e diskutimit të financave dhe buxhetit vjetor ka ngritur kartonin e kuq, duke mos qenë dakord me raportin financiar dhe buxhetin vjetor të bërë publik gjatë asamblesë.